Ushtrimi 14. Shkroni në trajtëra 1 dhe pastaj njëzoni i fuqit. Kemi 8 në fuqi minus 1 e 3. Nga detit e rënjëve, kjo do shkruhet si rënja me tregues 3 e 8 në fuqi minus 1. 8 në fuqi minus 1 shkruhet si fuqi pozitive si 1 e 8. Mirë po, 8 vetë shkruhet si 2 në fuqi të 3, prandaj kjo do ishte 3 rënja me tregues 3 e 1 për mbi 2 në fuqi të 3. Nga detit e rënjëve, kjo do ishte rënja me tregues 3 e 1-shit për mbi rënjën me tregues 3 të 2-shit në fuqi të 3. Rënja me tregues çfarë do e 1-shit është vetë 1-shi. Rënja me tregues 3 e 2-shit në fuqi të 3 është 1 e 2-ta. Prandaj, 8 në fuqi minus 1 e 3-ta në shenga e barabartë me 1 të 2-ta. Tjetër, kemi 25 në fuqi 3 të 2-ta. Kjo do shkruhet si rënjë 4-ore, pra rënja me tregues 2, e 25-ës në fuqi të 3. Mirë po, 25-a është 5 në 4-orë, kështu që kjo do ishte 5 në 4-orë, e gjitha në fuqi të 3, që do ishte rënja 4-ore e 5 në fuqi. Këtu fuqit shumë zohen që bëhet 5 në fuqi të 6. 5-a fuqi të 6 del nga rënja, me që nëse tregues i rënjas është 2, pjestohet 6-ta me 2 dhe kjo del nga rënja 5 në fuqi të 3. Dhe 5 në fuqi të 3 është 125. Tjetra, kemi 4 të 9-tat në fuqi minus 3 të 2-tat. Fillimisht këtë shkruajmë në fuqi pozitive duke marrë të anasjellën. Anasjella e një thyese përftohet duke ndërruar vendin e numëruesit me emëruesin. Pra kjo do ishte në fakt 9 të 4-tat në fuqi 3 të 2-tat. Që do të ishte 9 në fuqi 3 të 2-tat, nga vetit e fuqive, përmbi 4 në fuqi 3 të 2-tat. Se cilën prej këtyre ne mund të shkruajmë si rënjë. Dhe kjo do shkruhet si rënja 4-ore e 9-tës në fuqi të 3, përmbi rënjën 4-ore të 4-ës në fuqi të 3. Mirë po 9-ta shkruhet si 3 në 4-orë, kështu që kjo do ishte rënja 4-ore e 3-shit në 4-orë, e gjitha në fuqi të 3, përmbi rënjën 4-ore, edhe 4-ra shkruhet si 2 në 4-orë, e gjitha në fuqi të 3. Pra kjo do ishte rënja e 3-shit në fuqi të 6, përmbi rënjën e 2-shit në fuqi të 6. Mirë po 3-shit fuqi të 6 del nga rënja, duke pjestuar fuqin 6 me 2. Pra kjo do ishte 3 në fuqi 6 pjestuar për 2 që del 3 në fuqi të 3, e njëjta gjë këtu do kishim 2 në fuqi të 3. 3-shi në fuqi të 3 është 27. 2-shi në fuqi të 3 është i barabartë me 8. Prandaj themi vlera e kësaj shprehje është 27 të 8-të.